Fermerët e Lushnjës u ngritën në protest këtë të hënë sepse nuk po shesin dot atë që kanë mbjell. Shalqindi janë gati për vjelje, por prodhuesit ankohen se çmimi shitjes është nën kosto. Aktualisht shalqiri po tregtohet me 9 ose 10 lek për kilogram dhe fermerët për këtë fajsojnë pikat e grumbullimit. Dije fix fare kemi dhe me 100 lek kilën e shalqirit, me 10 lek djetra. Unë kam 4 hektar shalqirit, jam në fshati kallë mi madhë dhe s'kam shqytë fare. Kam 3.000 kujtalë pa shqytë fare. Qimin e vena ta, sa duen ata? Me 8 lek, sot për momentin, ku të nëzirim në fitimin tonë? Nu am 7 hectare. Te vă reză, te țoli. E cam pe șartez. Dhe kemi probleme și din se vjet. Nu ca ranë qmimin. Edhe do pikat e grumbullimit janë bërë bash. E ka në ullë qmimin shumë. Dhe si kontrolon këto pikat, ma mirë më shakin, më nëmi 100 lekti, e sa sheti? Pjesë e protestës ishte edhe deputeti socialist Erjon Braçe, i cili kërkoj nga i qeveria të ndërhy për të shmangur abuzimin, duke ngritur pika grumbullimi publike. Duhem pika grumbullimi që janë të shtetit, janë publike. Minimumi, minimumi. Tani shalqini do ishte në arë, tani shalqini do ishte në magazinën e bashkisë, do të ishte në magazinën e shtetit. Zona e Imshtes njihet për kultivimin e shalqirit, prodhimi cili nëse nuk vilet brenda pak ditësh, do të kalbet. Për ta shmangur këtë, buqit apelojnë qeverinë të marrë masa.